Tashmë kemi hyrë një fazë të re të epidemisë, një fazë kur secili nga ne është i lirë, televizi, secili nga ne është i lirë të kryej aktivitetin normal të jetës, madje edhe aktivitetin ekonomik. Tashmë, më shumë se kur është e nevojshme të respektojmë disa rregulla elementare, por shumë të rëndësishme për këtë fazë të re të epidemisë në vendin tonë, po dhe të jetës në vendin tonë. Dhe këto rregulla, kjo kërkesë, kjo mënyrë e jetese është thjesht dhe vetëm thjesht më shumë kujdes. Thjesht dhe vetëm thjesht të mirë kuptojmë që virusi është ende midis nesh. Ai ende mund të na infektojë, ai ende mund të na smurë, madje edhe mund të na kërcënojë më shumë se kaq. Ndaj ju lutem, si specialist, si mjek, por edhe si qytetar, më shumë kujdes. Ruani distancën fizike, vendosni maskën në mjedise publike, vendosni maskën atje ku nuk mund të ruani distancën. Kujdes për higjienën e duarve. Së bashku do ja dalim deri në fund të epidemisë.